Filloreta Raçi, e njohur për publikin si Fifi, ka zgjedhur të ndajë me ndjekësit e saj një moment të mbushur me emocione. Në një postim prekës, këngëtarja ka shfaqur të birin duke i shoqëruar pamjet me një rrëfim që të prek në shpirt. "Kam 3 vjet që tentoj me shkrujt një kangë për ty, bir, ama në herë po tutna mos po dokna shumë klishe, në herë mos po thom ma shumë se sa që duhet, në herë ma pak, dhe po dështoj me shkrujt për ty që ma mësove dashnin", shkruan ajo. Në fjalët e saj ndjet përpjekja një artisteje që ka kënduar dashurin në forma të ndryshme, por që para dashurisë së një nëne për fëmijën e saj mbetet pa fjalë. Është një rrëfim që shkon përtej muzikës, një shenjë se ndonjëherë ndjenjat më të vërteta nuk mund të përkufizohen as me vargje e as me melodi. Fifi, e cila gjithmonë ka ditur të sjell tekste të forta dhe emocione të sinqerta, këtë herë i dha publikit një copëz zemre, dashurinë më të madhe që e ka mësuar jeta e të qenit nënë.